Frúibúkur Fann dir et som tir kisha búðin sumt móðu. Ej, sjúk, það sjúk sem mér sem vinni kallar temin. Unjum af Nuri po qka pju të regoj, se ashtu kështu e dini që jom af Nuri. Falënderit shumë që e keni mush me lojka video në fundit, ju falënderoj shumë, video në fitness u konë full. Këqyrë në qatë video dhe në fund, janë isin fitness më duket mas 4 minuta video. Mëni me kalu qatë 4 minuta, tani me këqyrë. Sot kam orë një prank, një qikës, nejse, një djallit, se qaj unë ka shkryjt me një akon qikës, do më thonë, nejse, akon t'i vetë është, amo fake akont në Instagram. Unë jam këtu me nuk qo shpek, nuk e di në shto del në fund real, kur ta thiri. Kena me thirë që ato, edhe nuk kam e kalzu që jam të bo video, kam e telefonu një herë pak me to. Ajo të menu që jam të menu në që o për një me qik edhe mu ma ka që një foto një farë femnës. Nësor që ajo, unë kam e nërë video edhe kam u të kumë që ato. Se që ajo shumë e fort, a o nejse. Që kjo kam e konë video edhe kam jo kazu dhe qeti në fillim që ka thonë. Boma një follow në Instagram, ju të qitë shumë videos funny në Instagram, që që boma një follow edhe like në Instagram, e kam e emrin i avnar që aty nalt kam e konë diku e emri, edhe bone create subscribe kurse ka bo halo qitë kanal subscribe, edhe shkunin komente nëse keni në ID, në challenge ose kështu që ka mojme bo one, ka me bo, edhe me njerëzit tjerë mojme bo, s'ko problem, ju nëse doni ma shumë që si pranks, edhe pranks dëvërtit do me thonë në real life kur t'ja bëjt dikujna prank ose kume dit në shë e bëjt mojit prank ose dikujna tjetër. Shkuni që është në komente dhe bëne krejt që është like. Kisha pas qef me bëjt qëtë video 600 lojka, është ok, nuk është shumë, nuk është pak, perfect, do me thonë 600 lojka, falëndirit shumë nëse i bëjt në 600. Let's go. Ok, shuk dhe shuk që në fillim më ka shkrujt hi. Zemër edhe tani më ka qëtë qëtë foto. Zjeni të po, besoj që po, se edhe unë jem të po që jeni të po, a mu zip se pjo vjeti. Nejse, tani unë jakëm po qëtë smiley, dhe më thonë me zemëra. Tani unë ka pytë ajo me bukur, unë e shumë, sovjetiki. Pi fillimit e këmë ditë që është fake, a mo këmë doshë me po qëtë video për juve, fillë më ka orë ideja, se qëtë video shkoj mirë të jo edhe vinë mirë, edhe ju pëlqenë për qëta komenu fill, ok, adin shka pëlluj pak, kishe spedi që është fake, edhe tani mëj me po qitë video. Ajo më ka shkuj 18, tani ku më tha one dhe one, do me tha dhe one, tani ajo ka shkuj i kojt, je zemrë, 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 a je ato halo, a ki për një metat më djetë, unë i du njerëz në muskulosit ti, o i zemrë, a je ato, pëse s'po shënon, apo tu të shah. Shok dhe shok që 1 000 000 komente mi ka bon. Nejse. Unë si këmë shkuj që aty heqë se zi s'këmë pas ku është shëti gjohë. Tani ajo më ka bon me video chat. Ok? E që aty film ka orë idea me bo video chat me to kur ta bëj videon. Ok, pishkrujmë bëli qëtash. Qëtash edhe pak thire zemër. Qëtu pja voj, tani le ta din ajo le t'vjen online. Aj, më falj. Tani i këmë shkujtë une mas qatë njëra aje këtu zemër, une kështu po zemër, amu më duhet me shku të një tërmin, thiri kur t'vje në shpe. Tani ajo më ka bo, okej pro zemër, njimi, tu më këllëme, njimi. Do me thot qëtë ajo këmë shkujtë une sotë në mëngjes. Ajo kështu, po t'i online një e nuk po më thyrës, e s'po full, blok t'a bëj nëse nuk më full, se t'i ke thonë se ki tërmen gjithë po ki dishka, edhe online një a nuk po full, halu. Mas pori, as një qik nuk ish reagu që shto që është 18, sigur kjo ose kë, se di halo është fake, që shtash e thyrë më mo. Ani anë unë t'kom dosht e ti nuk peqil o djoll hej hej haj me zemër më ka bo. Do më thonë më ka bo full spam. Ok? Tani më ka bo qëto, qëtë audio. Hej zemër, me të mesajin shko, oso bat pes, unë t'i pëtu. E ti mush më mdojnë. Mi që dhe pak. Hej zemër, me të mesajin shko, oso bat pes. Okej,
Zdi, mu më do kësi kur djala, i vogël, shumë i vogël, shumë i ri, amo, kum, unë e vetë i në gjatë do qika që e kanë qështu zonin, amo, pëthiri, let's go. Ok, pianoli njerë kamirin. Të thirim. Shalla që. So shtu e qilë tash. Një shtajlë, okej. Do me thonë nuk është tu e qilë një herë. Pak. Me ka bo prit dhe që pak. Okej. Shumë këtë që fill kam janë njës videos, pe në qëtu kam iren, fill kam janë njës videos, fill kur të më thirë kjo. Okej? Se kështu bajat, me jollo me prit. Ose me prit në para kam irës. E mos me ndohë kur gjo. Okej. Hej, qka u vonë? A je mirë? Mirë, e pas ke zonë shumë të lezetshëm. E ku jeton? Alo? Alo? E pse s'po fut? Po, a ne apo vjen te une? Eje, pëse s'pu full bre? Në Gjermani, në Stuttgart jo, ma jetje nga të mije. Oke, a do mu zatit, se e pas ke zonin shumë të lezet shumë. Oke, e qështë e kje emrin? Qysh? Oke, e pas ke zonin pak si kur djolla më nofsht. Fal? Me ta bo follow? Po në si a boj fem në follow se s... Adin s'kam qef me a bo fem në follow. Edhe ti ko ke shumë me bukur, po tut na pak muzatit me ty. Oke, e pas këtë dikun nga të ti, kush është moraj? Se e bëj sport, fitness. Falënderit shumë, ti e kishe bëllëthën shumë të modhe. Unë falë për shprejën. Ska përse. Sa vjet i po të edhe njëherë? Alo? A ke pos në herë seks? A do me pos me mu seks? Pua? Zdis nuk po të një mirë, a? Besoj se nuk mund unë veç më zatjet që shtu nëse nuk të një mirë. A, okej. A do me pos me mu seks? Pua? E pse po ki është mërë? Alo, pse po ki është? Ske bo së kur s'ke zena edhe pse e pas ke bëllë në qatë shmolle, a? Ej, o pis nga mirë, se pe di që jetë një djollë.
Jam të di që je djon. Po kush është nga ti? A menoj që për një me që po të besoj që je femen, a? A të nësë në film, por në moment që ma ke qua të futë, e këmë di që je djon. Që nuk je qik. A ku këmë mlidhë krejt bashk, a? Eja, keni besu për një me që... Ok. Jën ngullë në jali. E kena ditë nëzis, s'ke mu në besu. A keni menu që ma keni ngullë? Ok, ok, vish pak. Ej, djem, vish pak. Se jom tu, veç pak se jom tu e nxizu një video, edhe krejt jeni mrena në video. A do një u përshëndit Emerald? Okej. Okay. Ka zoni që shikin e Emerald? Jo Dorentina. Erion. Erion, përshënditje, të përshëndit Arnuri edhe pse s'ma ke ngul. Okej, okay, dikush tjetër. Erblin. Erblin. Falënderit shumë që ke dosh me mangull, a mos ke mujt me mangull, për shëndezën dhe ti. E tjerë që shë kanë emrin. Oke, qo, oke. Shok dhe shok që kanë reagu bile edhe shumë mirë, këta djemë. E për një me, ku menu që kanë menohen fill telefonin, kur ta din që jom të ingjizu, ose që jom të edit që kan dosh më ngul, që është fake kërsen. Amo kanë reagu shumë mirë, kanë nejtë, apet sa petë në telefonot, edhe për qëta jo, këm dosh më jau përshëndit edhe emrat. Falëndirë dhe shumë, që e keni këshur dhe i qëtash dhe i në fund, kushe kështë ke... kushe ka këshur dhe i në fund, dhe të bënd qëtash fill hashtag deri në fund, edhe krejt subscribe kanoli temus, haroni me bo subscribe, ka me post shumë më shumë videos, që shumë të mira edhe matë mira. Peace again. Follow me on Instagram.